منزنة 16 سط دواني برسريتن أورس تلوار يدو تنزلني في بعد الاثنين مش بناوة تشكابي مسوم أورا نفهمت l'admira me Alexander Musil. Alexander Musil ka qenë një aktor i njohur i cili ka luar rolin e Romeo dhe Julietës, ka luar rolin e Hamletit dhe rolin e Fedjas nga Performa. Kush ka dëshirë ta përsërisë edhe një herë atë që ka e pa orta? Hajde ende! Lorën e të një kalem dhe rëzë shqipë të një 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 Bun! Bidita! Bidita Lalush! Në zënë së të dashur, kjo është Lalushe, një ishë në zënë së imi, në zënë së i kësa i shkollës dhe kërë. Së në zënë lëvë? Jo. Së në zënë e mërë? Kërë në mundi shka me tyje? Në të kapë të mundi shka mësuse dhe kërë në mërë. Pse? Në të kapë, së në mërë dhe shuqe. A për në vjetë zonëta të shkëmë? Zonëta, a për lunë i vishë pak me muë? A lunë e nota dhjetë? Nota! Sëmëse? Qëka u bërë shëmëse? Sëmëse? Të të bërë sëmëse. Dita! Dita! Veci tjek s'ta bën mazi Për këtë rrët e vizatun Shpirti jam sa shumë pëvun Ku ka tua sa shumë pëjljun Si kur të pëndion pëjgjun Fol, fol, fol mos plas Fol se e kitet mars Deri njeser fol qka dush Ta në kanë me dollë për hush Fol, fol, fol mos plas Fol mos i e kitet mars Deri nesër fol qka dush Ta në kanë me dollë për hush Shikon po më shkrin me si Ti po më thua në një vjall Me autobus që qesin i mjall Ti po më thua se si jam për ty Kur më shikon po më shkrin me si Fol, fol bre fol Fol mos plas Fol se kitet mars Deri nesër fol qka dush Ta në kan me Ta në kanë me dollë për hush Më që kitet mars,
Garaj Gjerdu, ta ndzej ma zë më dhejnë dhe në aton. Po vesh më zëtë, zë pasha se këtër. Hajtë pjesë, o, unë jam burë, mërë, unë e kulla. Ta në kanë me dollë për hush. Fol, fol, fol mos plas, fol mos i e kitet mars. Deri nesër fol qka dush. Ta në kanë me dollë për hush. Fol, fol. Voj, non, pasha se